konteksti kohor kur ne jemi shkolluar, ka qenë krejtësisht ndryshe dhe ka qenë numër i pak dhe as pak i vajzave, posaçërisht në rrethinën e Kumanovës, po dhe në Kumanov. Do të thotë, ne kemi qenë vajzat e para, pas një kohe të gjatë, nga mësuesit e vjetra, që kemi vazhduar shkollimin e mesëm. Se shkollën fillore kam kryer në fshatin Llopat. Pastaj kam vazhduar shkollimin e mesëm në gjimnazin Gose Delçev, në atë kohë të Kumanovës dhe sot është. Një gjimnaz që ka pas paralele shumë të pakta në gjuhën shqipe, do të thotë, ne kemi qenë para nesh, por ne kemi qenë vetëm 2 paralele, domethënë, që kemi filluar dhe kemi mbaruar gjimnazin, dhe ajo që ka qenë më e vështira